Agentët e antidrogës kanë konfirmuar se në thasët me pleh kimik të ardhur nga Kolumbia e që u sekuestrua në banesën e ishë komunarit të frakullit Viktor Qervanaku ka kokain. Si pas akt ekspertimit, në total bëhet fjal për 485 kg dhe jo 430 sa unë joftua në filim. Operacioni i spak i quajtur konsistenca në bashkëpunime dejan Amerikane dhe autoritetet malazeze, qoj pas hekurave 10 persona dhe shpalli në kërkim kolumbianin Zamir Rodriguez. Mes të arestuar janë, i shkreu i komunës Viktor Qervanaku, djali i ti Delinson Qervanaku dhe vëllaj Zenel Qervanaku që dyshohet si porosit si nga rkesës. Po ashtu në Prangaran, ranë, Ferhati, Klajdi Vrioni, Redion Meshi, Bledar Matoshi, Julian Malaj dhe Maril Doroni. Këta të fundit, për mes avokatve umbrojtën duke thënë se nga vendi i originës, Kolumbia, kishin porositur vetëm pleh kimik dhe se ende nuk ishte provuar prania e kokainës por dokumenti akt të ekspertimit që disponon Vision Plus i hedhë poshtë këto pretendime. Kokaina ishte futur në thas me pleh kimik që kishte ardhur nga Kolumbia në drejtim të portit të tivarit në Malin e Zi. Më pas nga rkesa kishte hyri legalisht në Shqipri dhe ishte lënë në banesën e ishkry e komunarit ku ishte mbuluar me plastmas. Procesin kimik për ndarjen e drogës nga plehu do të bënte një shtetas kolumbian i cili kishte udhëtuar drejt Shqipris, por që është ende në kërkim.